Skuadra jonë gjatë gjithë ndeshjes ka dominuar. Kemi marrë golin e parë gabim fatal I portierit. Pastaj gjatë gjithë lojës sigurisht kemi barazuar, kemi pasur shanse shumëta, sidomos në pjesën e dytë për të kaluar në avantazh. Dhe nuk I kemi shfrytzuar ato mundësi për të fituar këtë takim, por ndodhi ajo që sigurisht që nuk e dëshironim që në momentet e fundit pa kujdesshëm në repartin e mbrojtjes kemi gabuar, kemi ndeshkuar me golin e dytë. Pra ka qenë një nga momentet e vetme dom që Vardari në pjesën e dytë nuk pati asnjë lloj shansi, por futbolli është I tillë dhe duhet ta pranojmë kështu siç është. Sigurisht që kjo humbje e kthen një hap para skuadrën, mirë po ka shumë për të luajtur. Do tregohet ekipi tani në faktorin psiqik për të rikthyer. Normalisht skuadra ka demonstruar, ka qenë më superior se kundërshtari gjatë gjithë lojës. Ne humbëm rezultatin, por nuk humbëm me lojë. Patjetër që është një humbje, është java e dytë, një kundërshtar direkt, nuk është pozitive, por skuadra ka kapacitet, ka mundësi, ashtu siç tregoi edhe sot, për të reaguar, sepse është java e dytë, kampionati është I gjatë, është njëra betejë e rëndësishme, duhet të përqendrohemi në ndeshjet në vazhdim.